Kjo shfaqe, doktoresha, vetëm tek një grup mosh, për shumë që mund të ha edhe lëngun e mishit, mund të pi edhe lëngun e mishit, si shtoni jo. Pa. Po, ata, ajo grup mosh që është deri në moshën një vjeç, një vjeç e gjysë. Kosi ftohtë, gjithçka duhet jepen temperaturën sa më të freskët, që të freskoj gojën e fëmijës dhe qumshi. A pra dhe qumshti mundet që t'jepet i ftohtë dhe jo i ngrohur? Një nga mënyra që mund, duhem provuar të gjitha masat që fëmija të marrë sa do pak ushqim në këto ditë që janë të vështira për të, se mos në këto tre ditë që në parë të shpërthimit të këture lezionave në gojë. Doktoresha, ka një loj grup moshe se ku cilët janë ata cilët preke, se ju të përmendit dhe foshtjet, por edhe fëmijët e çerdheve dhe kopshteve. Zakonisht fëmijët deri në moshën 1 vjeç janë më të mbrojtur, sidomos ata nën moshën 6 muajsh, janë akoma me qumshin e gjirit, kanë akoma imunitet të përcjell nga nëna, dhe janë më të mbrojtur dhe nga mënyra se si ata mbahen dhe kujdesen për to. Prandaj them që duhet të kenë shumë kujdes fëmijët cilët kanë familje cilat kanë fëmijë në moshën e çerdhes dhe të kopshit për të mos infektuar fëmijët më të vegjël, të porsalindurin në familje, fëmijën në moshën 1 vjeçare, sepse mosha që preket më shumë është nga 6 muaj deri në moshën 5 vjeçare, por smundja mund të prekë edhe 10 vjeçarët, ëh, pra deri në 10 vjeç, 6 muaj deri në 10 vjeç është periudha më e prekshme. Nuk përjashtohen dhe edhe të rritur adoleshentët. Kur ju thoni që nëse e keni kaluar kur jeni fëmijë, më ngjall pak, pra edhe në simptomat, ngjall pak me linë. Duket sikur është një lloj virusi, pra që ti krijon një lloj imuniteti, por që ka qarkulluar edhe më përpara. Pra nuk është edhe ne mund ta kemi kaluar, apo jo. Në mënyrë ciklike dhe mund të ketë persona që kalojnë pas një shonjë, për shembull, pra kemi prindër të fëmijëve të cilët mund të jenë bartës, mund ta kenë këtë virus në mukozat e tyre të rrugëve respiratore, mund ta transmetojnë si virus, por vetë nuk kanë shija klinike ose mund të paraqitet te prindrit me një gjendje me temperaturë të lehtë, me një dhimbje fyti. Ka një test specifik? Ka teste me marrjen e kampioneve nga fyti dhe nga sekrecionet e lëkurës, të këtyre dëmtimeve që janë, që janë teste që detektojnë virusin, të cilat nuk janë gjërësisht të aplikueshme. Mund të jenë në Institutin e Shëndetit Publik në raste të veçanta, kur kërkohen, por që nuk janë teste që i gjenë gjërësisht, për shumë rapid teste në farmaci, apo teste të tila. Është agresiv salia? Në termin agresivitetit, janë paka shumë të ngjashëm. Lia mund bëhet shumë agresive në rastet kur merë përapje shumë të madha, apo në persona me imunitet të komprometuar. Edhe ky, në rastet të veçanta, mund të bëhet e për agresiv, në persona me imunitet të ullur, apo mund t'jen disa shtamet të tjera të enterovirusit, që janë pak të ndryshëm në formimin e tyre, nga shtamet A6 dhe A16 që shkaktojnë të sëmundjen dorë, gojë dhe këmbë, të cilat mund shkaktojnë edhe meningitë, pra prekje të cipave të trurit, mund të shkaktojnë edhe perimiokardite, pra infeksionet të cipës së zemrës dhe të muskulit të zemrës. Po mund të jenë në forma të tilla, prandaj gjithmonë duhet pasur kujdes, duhet konsultuar me mjekun për të parë deri në çfarë stadiu është sëmundja, çfarë forme paraqitet ajo, dhe nëse fëmia paraqet temperatura shumë të larta, frik nga drita, temperaturë e cila nuk dominohet, ngurtësim të qafës, apo rafje të shpejta, të pazakonshme të zemrës, duhet patjetër fëmia të dërgohet. Në që jemi këtu, doktoresh?